Ne do të bashkëbisedojmë me zotin Ilir Ali Mehmeti. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëdita, faleminderit për ftesë. Të të pyes njëherë politikisht, ke ndonjë shpresë për këtë komisionin hetimor se do të prodhoi diçka, se politikisht prap ka akuza, pse u zgjodhën këto dy komisione, Timsi, që është tjetër histori dhe kjo është ndërtesis, kur nga ana tjetër po përfundojnë hetimet për Ilir Beqen dhe kjo çështje sterilizimit sikur deri diku po merr formë. Politikisht mendon që ishte me vend? U mendoj që në radhë parë të kthesh në normalitet, pra të marrësh drejtat që ka pozita dhe të marrësh drejtat që ka opozita, është ajo si shkohet një shtet që funksionon. Kështu në radhë parë kërkesat janë zyrtare, janë mbështetura në kushtetut dhe janë mbështetura mbi nevoja dhe skandalet mëdha që ka ndodhur në këtë Shqipëri, duke qenë fuqia legjislative më e lartë është Parlamenti i Shqipërisë, patjetër përfaqëson njerëzit dhe patjetër që do të jetë interesum mbi afera madhore. Ju e dini, janë kërku 8 komisione hetimore, nuk janë kërku 2 prej cilave ke marrë dritën në jeshile. Atëherë kjo është e rëndësishme për t'u thënë sepse ligji është i njëjtë për të gjitha komisionet që janë kërku, nuk është vetëm për 2, prandaj ky diskutimi duhet. Ligji është gjithmonë i barabartë. Ligji vazhdon është në fuqi, ashtu siç ka qenë, nuk ka ndryshuar asgjë. Që do thotë, okay, nisim me 2 dhe vazhdojmë më tej. Hap përpara është në këtë drejtim dhe unë do shpresoj shumë, duke qenë një person që beson fort në institucione, që institucionaliteti të kthehet në normalitet. Kur them institucionalitet, nuk nënkuptoj vetëm parlamentin, nënkuptoj në të gjitha hallkat e tij. Komisionet hetimore kanë të drejtën e tyre që të shohin detaje dhe t'i bëjnë publike, mos të harrojmë që është i vetmi, janë të vetmet komisione që kanë një farë paraqitje mediatike dhe në njerëz, pra mbërrin ky lloj informacioni në njerëz, dhe nuk duhet të ngatrojmë spakun me parlamentin, sepse janë dy fuqit ndryshme, legislativi dhe gjyqësori, janë patjetër do bëjnë detyrat e veta gjithë secili. Por ka një detyrë shumë të madhe mendoj në parlamenti, kur gjen problematika të caktuara në çfarëdo, ata gjenerojnë ligjet për t'u dalë përballë dhe këto të mos, pra nuk ka fuqi ndëshkuese parlamentit. Parlamenti ka fuqi. Por mund të çojë materiale SPAK-e, thon ndryshe gjetje. Patjetër, këto dhe kjo është çështje. Kjo është çështje e SPAK-ut, por ka detyrën që të bëj të mos bëj të mundur që të rindodh situata të ngjashme sërish një vit më pas. Sepse këto koncesione, për shembull ato të mjekësisë, mbarojnë ato. Po, vin tjerë. Dakord? Pra, do ndërprer ky lloj diskutimi sepse e shohim shumë qartë se ku po shkojmë. Pra i premtimi me cilën erdhën dhe koncesionet, ai premtimi i shëndetësisë falas, unë do thoja që son 2024 ne e dim, Shqipëri shëndeti është falas, por smundliku u kushton. Pra, post mure, mos të rënd themi në vendin. OBSH-ja thot 60% e parave del nga xhepi i qytetarëve. Dhe 40% që vjen nga buxheti i shtetit, patjetër prap nga xhepat e qytetarëve vjen formën e taksave, nuk është se gjithë nga ne paguhet. Kështu që duhet jemi konkret, shëndeti është për gjithë, nuk bën dallime në qëndrime, në mendime, në le të themi vot besime të ndryshme, është për gjithë njësoj. Tani, ajo që ne na ka rënë në sy është që raporti fundit i Kontrollit të Lartë të Shtetit, i cili zbulon se është kabineti endoskopist në spitalin e ri, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, që nuk është i certifikuar. Jo vetëm së është i certifikuar, a është një raport i gjatë, fakt është mbi 400 faqe. Është mbi 400 faqe, ku flet për shumë më tepër aparatura tjera, pra po t'i hyni juve. Kur neve flasim, pse i kemi kriju në certifikimet, akreditimet, licencimet? Pse janë krijuar për të garantuar cilësinë e shërbimit që vjen tek njerëzit? Kjo është pse janë krijuar këto. Dhe tani na del që kemi një aparat jo të certifikuar, i cili ka ardhur pjesë të ndryshme nga marka të ndryshme në vite të ndryshme në Shqipëri, që kompania që ka fituar tenderin, ky është raporti i KLSH-së, që kompania që ka fituar tender i ka asembluar këto në Shqipëri nga marka të ndryshme, a mund bëhet kjo? Do të na thonë teknikët të KLSH-ja thotë që s'bëhet dot. Dhe na del që edhe kjo kompani nuk paska licencimin për ta bërë këtë punë. Që thot, nuk kemi asnjë nga garanci për këtë aparaturë të veçantë, nëse kjo kryen apo jo funksionin për cilën është dizenjuar. Pra, do ju bëj një paralelizëm. Po. Kur flasim për shërbim shëndetësor, imagjinoni këtë. Imagjinoni një qitës. Pra, të merrni qitësin çfarë më të mirën e mundshëm,
në poligonin më të mirin të mundshëm dhe i jepni një pushkë të shtrembër. Apo një pushkë që nuk e dim, do funksionoj, s'do funksionoj. Si e prisni rezultatin? Prisni rezultatin më të mirë të mundshëm? Përgjigja është automatikisht jo. Dhe të gjitha këto elemente kanë një problem madhor. Kanë një rëndes mbi me jetën, me dëmtim të jetës dhe shëndetit të qytetarëve. Të gjithkujt prej nesh. Dhe pastaj është fatkeqësi sepse po të ndodhin gjëra, kur ndodhin gjëra, pastaj ngarkesën ja vënë mjekut apo ekipit mjekësor. Por nuk janë ata që prokurojnë pajisje dhe nuk janë ata që garantojnë nëse kjo pajisje është aty ku duhet apo jo. Po të shifni, sepse kemi hyrë në një shtet, jemi kthyer shtet fasad. Jemi bërë komplet shtet fasad dhe ju dëgjoni shpesh herë, spitalet janë akredituar. Shërbimet universitare janë të akredituar. Pajisjet jo. Me cilat punojnë këto. Po, tani pyetja e banalizuar do të thotë që çfarë duhen godinat dhe na duhen më shumë, edhe godinat kanë efekt në tyre, po spitali nuk është vetëm llaçë tulla. Kjo është kthy në shtet fasad, në shtet letrash, pra e themi neve që ky shërbimi është i akredituar, por pastaj na hyn KLSH-ja dhe na thot, pajiset nuk janë të akredituar. Na hyn KLSH-ja dhe na thot, mungojnë ilaçet e kimioterapisë tek fëmijët. Ndërhyn KLSH-ja dhe thot, nuk ka bërë asnjë kontroll të pajisjeve, ndjes të ilaçeve, agjencia e kontrollit barnave. Ndërhyn KLSH-ja dhe thot, ka fond, abuzime me fondet në fondin e sigurimeve detyrueshme të kujdesit shëndetësor. Më pas e marrim atë drejtues aty, e cila shkarkohet për shkak të këtij raporti KLSH dhe e bëjmë një drejtoresht një spitali që na mahet si spitali shembull tani lart e poshtë, përmendet vetëm spitali Memorial i Fierit për shemb. Fierit, po. KLSH-ja po bën punën e saj, unë jam institucionalisht shumë i qartë se çfarë punë po bën KLSH-ja. Po institucionet e tjera çfarë po bëjnë? Po këto janë raporte zyrtare, jo më kot quhet kontrolli i lartë i shtetit. Kontrolli më i lartë që ne kemi. Po më pas. Dhe pastaj do keni juve një sër justifikimesh, një sër arrogancash, një sër mohimesh të problemit. Është problem. Është problem që na prek të gjithëve. Zgjidhet vetëm nëse ne ulemi bashk, gjithë bashk dhe themi ky është një problem, ne duhet ta zgjidhim në mënyrë të qëndrueshme në kohë, jo thjesht për t'i vendosë një ardhmë, pra thjesht hedhim këtë moment këtu dhe pastaj kalojmë në diçka tjetër për ta harruar. Jeta dhe shëndeti janë të parat. Është një nga urtësit më të vjetra popullore. Shëndeti është i pari. Në rastin aktual të Shqipërisë, jo. Dhe për këtë ju mjafton të shifni indikatorët që ne kemi. Sa kemi ne buxhetin për shëndetësi? Vetëm 2.8%. Vetëm 2.8% shpenzohet për shëndetësinë. Sa ka Kosova? 3.5%. Kosova na kalon. Sa ka Serbia? 8.8%, nuk po i hy pjesës tjetër të botës perëndimore, se atje po hym, pastaj nuk dalim më. Pra fondi më i ulët në të gjithë Europën që shpenzohet në shëndetësi është Shqipëri. Nga krau tjetër, me çfarë kompensohet kjo? Me fondin më të lartë në të gjithë Europën që del nga xhepat e të qytetarëve kur ata kanë halle. Ai shpenzimi nga xhepi 60% e thotë organizata botërore e shëndetësisë. Këto janë indikatorët. Dhe pastaj dhe ky buxhet më i vogël që është në Europë shkon dhe abuzohet, keq menaxhohet etj. Duhet jemi konkret, pa e çu këtë buxhet në të paktën 7% dhe sërish nuk është patjetër që është rritje me disa fish e buxhetit të shëndetësisë për Shqipërinë, po prapa nuk arrin edhe akoma nuk e arrin dot për shembull Serbinë, ka 8.8, ju e përmenda. 7 është një shifër krejtësisht konkrete, dhe që të mos të abuzohet, se nuk është çështja vetëm ta ngrejmë, por të punohet siç duhet me këtë fond. Vetëm kështu ne mund punojmë diçka me shëndetësinë. Përndryshe, këto diskutime janë thjesht kota, janë thjesht fasada, i vëmë një dorë boj që duket si diçka e re, dhe pastaj kur vjen puna ke funksioni, funksionin pastaj nuk e ka. Është e kotë që të bëni televizorin më të mirë të mundshëm sot, nëse ai s'ka si një gjë brenda dhe nuk funksionon. Tani, ne kemi dhe një problem tjetër se po marë këtu tani shkas nga urgjensat, u bë 27-28, e numërojmë kështu me ditë kur nuk funksionon urgjensa si pasoj e një zjarri, dhe aty patëm, që është jeshtë në prokurorie, po dhe aty patëm, letemi, një loj problematike, kush e mori në dorëzim, sa u hodhën parat, mund kështë jetë dhe fatale, ju e dini më mirë se ne, se qëfar ndodhë nëse në urgjens bie zjarri,
Në patur edhe raste që fatmirësisht dhe në spitale private po dhe ndodhen dhe fatkesia, në nuk po diskutojmë, po ideja e që këtu janë hedhur para, dhe këtu ka një hije dyshimi për atë se çfarë realisht po ndodh, kush e ka marrë në dorëzim, dhe ajo që është halli më i madh sot është që ku shkojnë pacientët. Tani shërbimi urgjencës nuk është një shërbim luksi që unë dua në 4-7 6 katshit dhe dua këtë dhomën me pamje nga pylli. Është urgjencë, vdes njeriu aty, s'ka. Në radhë parë, pa tjetër do lejmë hetimet të kryen nga organet kompetente. Pa diskutim, se nuk e dim, askush nga ne nuk di se çfarë realisht ka ndodhur. Por kjo bisedë është shumë e madhe se sa thjesht keq menaxhim, fondesh, abuzim apo vjet. Është shumë e madhe. Pikërisht prek jetën dhe shëndetin e qytetarëve, por më shumë se kaq. Është urgjenca e të vetmes qendër tretësore që ne kemi në Shqipëri. Është objekt strategjik për sigurinë e kombëtare. Sepse aty mund ndodhi edhe një çmendur mund të shkojë ta hedhë nervë për shembull, ose po, pranohet. Çfarë kush është plani rezervë? Pra kjo që ne po pyesim, ja ndodhi kjo tashti, çfarë plani rezervë kishte ky shtet? Çfarë do bëj me popullatën e vet? Dhe një më kujtohet këtu një fabulë e vjetër, kur i shkoi një nënë të vjetër që po hante me lugë druri, than mjafton të vim në fuqi se do hash me lugë froriri, kështu që futet digje këtë lugë në drurit. Dhe nëna i thot, ma lër o birë këtë lugë në drurit, shumë mirë kur të kem lugë në frorirë, po ta kem këtë lugë në drurit deri sa të vi lugë a frorirët. Pse urgjenca e vjetër unë zjorë nga shërbim pa u kolaudu mirë e reja? Aty e kishim të vjetër, apo jo? Dhe sot neve nuk e kemi më, dhe nuk kemi fare më, dhe detyrohemi ta shpërndajmë në për spitalet ndryshme. Ku vajti ato certifikatat e autonomisë spitalore? Së shpërndanë sa certifikata? Mbani mend para 2 muajsh nga kryeministri shpërndau certifikat, një e mori dhe që SUT-ja. Than tani ka autonomi menaxheriale. Ku shkon autonomia tani e një spitali që tani duhet mbështetet në spitale tjera për ta ndihmuar? Prandaj u tha shtet fasada, shtet letrash, jo shtet funksioni. Ne duam një shtet funksional, ne duam një spital funksional, jo të lyer bukur. Të lyer bukur patjetër ka vlerën e vet. Po e duam funksional dhe të mbrojtur, me plane emergjence në rast se ndodhin, se mund të ndodhin katastrofat. Pa tjetër. Po me plane emergjence të ngritura, sa me ndoni juve që janë të trajnuar punojnësit, qoftë një spitali apo çfarë do lloj institucionit tjetër, në rast se ndodh një zjarr, keni pa ndonjë trajnim, dindo njëri se çfarë të bëjnë në kushtet e një emergjence? Ja pyesin veten ata që na po na dëgjojnë, në zyrën e tyre, në godinën e tyre, në ambientin e tyre, kanë pa ndonjëherë ndonjë plan evakuimi në një plan se si merresh me pacientët e shtruar? Ju kujtoj një tragjedi që ndodhi në Tetov. Po. Gjatë Covidit, spitali modular, po, pati një tragjedi me 14 humbje jete dhe 10 të plagosur. Një spital shumë i vogël, i përkohshëm, etj. S'ka rëndësi, po i hym kësaj. Nuk është qendër kaq madhore sa ç'është QSUT. Edhe atje e njëjta situatë. Mbulohen hetimet, nuk dalin, nuk di diskut. Nuk është tu çështja. Çështja është që këto s'duhen përsëritur. Po, neve në Shqipëri kemi pas spitale me dekada. Zbesojmë se gjithë na që jemi me njerëz në burg. Kemi pas spitale me dekada. I askujt shkojnë apo shkojnë njerëz në burg. Halli është këtë shërbim atje. Ai ishte një spital modular, emergjenca, i ngritur në kushte Covidi me radhë, heqim. Sa spital na ka rënë zjarri neve në Shqipëri? Përpara, me dekada kemi spitale. Pse jo? Pse s'ka rënë zjarr më parë? Sepse ke pas disa plane, ke pas disa ndërhyrje, pra që të këto gjëra të evitohen. Ju gabimin më të madhe shihni jo tek veprimet hetimore dhe çfarë ndodhi sa para u hodhën, por si ka mundësi tek qendra spitalore universitare Nën Tereza nuk ka një plan B? Objekt strategjik i sigurisë kombëtare, po ja kujtoj edhe një herë. Spitalet janë objekte strategjike, aq më tepër ai tretësori që është i vetmi në Shqipëri. Sepse jemi kthyer në një shtet fasad dhe kushdo që punon për këtë shtet, qoftë privat apo publik, e kupton që duhet bëj vetëm disa gjuhë letra, vetëm të kapërceca letra dhe punë e madhe. Si ai rasti i endoskopisë që unë përmendët. Po. Pjesë të ndryshme të prodhuar nga kompani të ndryshme që kanë hyrë në vite të ndryshme në Shqipëri, e thot KLSH-ja. Po po. Të montuara nga një firmë që s'ka asnjë lloj certifikimi, s'diet dita bëj apo s'dita bëj këtë punë, po boll ka bërë ca letra, ca tendera, ca gjëra dhe ja ka dalë. Shtet letrash, është një shtet prej letre.
duhet së bashku gjithë ne të kuptojmë që ne duhet ngulim këmbë për funksionin. Funksioni është kyç, sidomos kur bëhet fjalë ke shëndetësia. A besoni se largimi i Albana Ficës lidhet pikërisht me këtë? Jo, nuk mendoj sepse ndërtimi, po ka qenë komplet i ministrit të shëndetësisë nga fillimi deri në fund. Po mirë, një drejtues si sot e nuk mund të marr masa për ose në mënyrë menaxhimi keq menaxhimi. Mund të vendosin ta bëjnë kurban, ky është diskutim tjetër, po spitali është nga fillimi deri në fund nga Ministria e Shëndetësisë. Ata kanë shku gjithkohës për ta inauguruar, ato kanë treguar me vite, s'kan nisur, s'kan ndodhur një moment i vetëm. Nuk mendoj që ka një lidhje direkte me atë. Nuk e di saktësisht, sepse nuk është bërë ditur, madje s'është bërë ditur asa ka vendosur heqjen apo shkarkuar. Edhe kjo është e paqartë, por një diçka ka rëndësi. Nuk duhet ta thjeshtojmë këtë në çështje emrash të përveçëm. Është një problem shumë më i lartë. Është një problem. Më fal tani këtu se jo, drejtori i një qendre spitalore universitare Nën Tereza rankohet, gati në rang portofoli ministra, se ka disa ministri pa portofol, vërtet quhen ministra, edhe, por nuk janë as pak më të rëndësishëm se sa ajo. Edhe një herë, ky spital dhe, është ndërtu krejt ndjenin time, pastaj mund ta kem gabim, në mbikëqyrjen dhe vendimin e ministrisë së shëndetësisë. Po përveç kësaj, nuk du, edhe kur po u bë fjala për ministrën, nuk du ta çoj fjalën në emër, është shumë më e madhe se kaq. Është shumë këto tek persona kanë një problem shumë më të madh se kaq ndor. Dhe jetojmë brenda një shteti të plot që funksionon vetëm kështu, kjo është fatkeqësia. A mund të besojmë tek drejtoresha e re e qendrës spitalore universitare, do të njihni? Ç'a kuptimi të besojmë? Që fjala bëjdi... besim është. Jo, jo, jo. Fjala është do bëhet me rinë. A mund të besojmë që mund bëj diçka ndryshe se pse e njoh unë qendrën spitalore universitare Nën Tereza? Do drejtuar se me mjekët nuk ngret dot shkopin me mjekët. Do aftësi të larta menaxheriale. Zonja Cani është një anesteziste shumë e mirë, është pedagoge shumë e mirë, ju e dini për kushtume me dekada e me radhë. Po në qofë se ju merë një dikën punë dhe shifni dosjet, shifni disa CV, bërë një intervist për të marrë një person për një punë të caktuar. Do donit një person me një CV për këtë gjë, me një zotësi për këtë gjë. Dhe kur bëhet fjalë për menaxhimin e spitalit më të madh në vend, do donit një person me aftësi, siç e thatë ju, të larta menaxhimi shëndetësor. Kemi ne njerëz të formuar për menaxhim shëndetësor në Shqipëri. Kemi dhe jashtë Shqipërisë. Se di, mund të japësh emra profile që të kuptoj identifikim. Nuk jam këtu për emra, për emrat përveç. Në rregull, po thjesht doja të kuptoja çfarë profile. Në emrat kemi prof, ne kemi shkollë në Fakultetin e Mjekësisë, kemi master për menaxhim shëndetësor, i cili bëhet së bashku me Fakultetin e Ekonomikës, është diplomë përbashkët në mbikëqyrjen e Universitetit Bazelit të Zvicrës. Tani e kuptova tani. Ne kemi 10-ra, ne kemi 10-ra të rinjë të reja që dalin vit për vit të formuar këtë drejtim. Dhe kur shkon brapsh dhe i shef se ku punojnë këta njerëz, shef o profile krejtësisht të ulta pune, ose emigrojnë. Ndërko, nga krau tjetër, na vinë këto loj pytjesh që ju më pysni. Është shumë e thjesht, qofë se ne shkojmë thjesht me çështjen emërime, dhe kort, kjo është një diskutim që duhet ta diskutojmë shumë fort. Pse? Unë mendoj fort, ju pse jeni këtu në këtë punë? Jeni këtu sepse jeni e fushës, jeni këtu sepse keni eksperiencë, po unë në punën time, e me radhë. Jo, po të marrë njëri më të mirë të mundshëm dhe ta vendosësh jashtë fushës vetë punës, sa do të ke dëshirën e madhe, sa do të lodhet, sa do të rriatu 24 orë në ditë, prapë nuk mund zjerri më të mirë në vetës. Në terma futbolistik, sulmusën dhe lejmë sulmë, mbrojtësin mbrojtje. Po bom të kundërtën, skuadra humbë. Dhe ne do të amendojmë këto si skuadrë, do amendojmë këto si shoqëri, qofse ne vendosim njerëz në pozicione që nuk kuptojmë, se kemi pasneve shumë. Ajo është pak është mjekë, është profesorë, është pedagoge me radhë, pak të njeh mjekësinë. Po ne kemi pas aty figura që s'njihen asgjë, as ekonominë, as mjekësinë, as menaxhimin. Shihni se e keni shumë përpara, keni të freskëta menaxhon dhe Covidin madje. Kështu që është shumë e rëndësishme të jemi konkret, sidomos me gjëra kaq rëndësishme që i vlen gjithkujt, sepse një gabim aty kushton shumë. Unë mos ta kuptoni, po ju kujtoj atë shprehjen e vjetër të popullit. Gabimet e mjekësisë i mbulon dheu. Kështu e kemi proverb vjetër.
duhet ta kemi me të vërtet diçka shumë serioze për të. Më më thatë që kemi patur edhe menaxher të Covidit, i referohemi këtu emrave drejtuesve të mëparshëm të qendrës spitalore universitare në Tiranë që vinin nga bota e medias. Un edhe një herë e kam parim, nuk merrem emrat për vetë, merrem me fenomenin. Është thjesht për ta kuptuar. Po gjëja keni shumë të lehtë, nuk mua më shqetëson ky problem. Është një spital me 1400 afro shtretër. Me 10.000 mijëra pacientë që trajtohen vit. Qendra më e madhe në vend, a? Unë i thash objekt strategjik, më shumë se ka çdo gjë që të them. Nëse këtu neve vendosim njerëz që janë komplet jashtë çdo profili, se këtu idealisht do duhet dish nga ekonomia, do duhet dish nga mjekësia, do duhet dish edhe nga politika, ju e përmendët krahasohet në nivel e ministrash. Duhet dish por nga potenciali si duhet dish menaxhimin, duhet kesh aftësi komunikuese, ke një staf shumë të madh, numra halle probleme, duhet kesh shumë nga këto aftësi. Dhe këtu marrim, vendosim një person që s'ka asnjë prej këtyre aftësive, tu kemi një problem. Dhe kemi një problem shumë të madh. Ose në rastin që u përmenda pak më parë, kur merrni raste të cilët janë kapur nga KLSH-ja që nuk din ta bëjnë atë punë, ne prapë shkojmë dhe i promovojmë. Duket sikur që ka gjë e mirë që KLSH-ja thotë që ka bërë abuzime dikush. Duket si ç'është promovimi. Jo, ai gjë e mirë nuk është ato shkollë e diku i çon KLSH-ja këtë on spak. Në dijenin time në rastin që u përmenda spak, se un e di këtë punë. Në rastin që un fola pak më parë, është promovu, nuk është shumë spak. I keni të gjitha të dhëna zyrtare në raporte zyrtare, qoftë nga KLSH-ja, të raportuara nga media, nuk ka asgjë këtu të fshehtë që neve po themi. Dekord, në këtë shtet fasade ne jetojmë. Ne duhet heqim dorë nga jetesa vetëm për të gënjur. Nuk jetohet për të gënjur. Duhet themi disa të vërteta, sepse pa i thëm problemet, ne nuk punojmë dot për t'i zgjidh problemet. S'ka mjekime. Sot, din gjithë pacientët që s'kan mjekime. S'ka, më se shkoni blen vetë. Ja po ja thëm një diçka që ndoshta ju nuk e dini. Ka munges të shumë medikamenteve në Shqipëri. Po të shkoni dhe të shifni të dhënat e dërgesave postare në postën e Shqipërisë, do shifni që afro 2/3 deri 70% të dërgesave që vinë në Shqipëri janë ilaçe. Nga ka dalë kjo edhe? Nga mendoni ju që del? Nga posta del. Se ato i regjistrojnë çfarë është kjo, çfarë është ajo. E keni si shifër sakt po. Mund t'i referohen, mund të merrni informacion për këtë në post. Nuk e vura dyshim, po mendova më së shumti. Çfarë janë këta? Këta janë dërgesa që ka njerëz që jetojnë jashtë, kanë njerëz të smur në Shqipëri, nuk i gjejnë dhe ja dërgon mjekimet ai. Pra nuk është se janë firma këto që marrin furnizime. Këto janë njerëz. Dy print më shumë për shkak, mund t'i kenë fëmijë në një shtet evropian. Jo, mos ka të bëj edhe me trend, se ne kemi filluar, përdojmë këto vitamina si karamele, preferojmë t'i marim jashtë. Marim hekurin për fëmijën, po e banalizojë, dhe unë jam një ndër to, preferoj t'a marim jashtë. Po kjo, më do të thotë që unë kam çështje jetike, çështje besimi, ose çështje psikologjie, gabuar është, sepse unë do doja që këtu në vendin tim, farmacit të ishin të kontroluara dhe mos më shisnin këto produktet. Me që keni munges ma do parin Shqipëri. Ilaç që përdoret për trajtimin e Parkinsonit. Po. Si doja bëjmë? Si doja bëj një pacient me Parkinson sot? Si ja bën? Ka muaj, ja? Nuk është se mungon prej 3 ditësh. Si ja bën sot një pacient atij? Ai di se kanë familje një rast. Kemi raste dhe thotë dhe KLSH-ja me probleme me barnat për trajtimin e tumoreve të fëmijëve. Ç'është më arshme pastaj? Si ja bëjmë? Ta smundje të rënda. Si do t'ja bëj një prind që larg qoftë ka një fëmijë të tillë të smur? Si do t'ja bëj? Do mundohet zgjidh problemin. Dhe ne si shoqëri mundohem t'ja zgjidhim problemin, po e kemi familjar, po e kemi të njohur nga jashtë, mundohemi t'ja zgjidhim. Edhe ai atje nuk është lehtë ta gjej, se si do të gjej një mjekim kundër kancerit në Francë për shembull. Ta gjesh dhe ta çosh me postë. Është një tmerr për këtë familje. Faturat. Se detyrohen ata ta bëjnë këtë. Sepse KLSH-ja thotë nuk është Shqipëri. Po ai do ta lej pa trajtuar fëmin e vet. Do i gjej çdo mënyrë të mundshme për ta bërë këtë. Dhe ka detyrë gjenetike prindërore, është baza një familje që prindi kujdeset për fëmijën, apo fëmia kur rritet vet kujdeset për prindin e moshum. Është krejtësisht normale. Dhe ne jetojmë në këtë botë fasadë. Dhe themi nuk ka probleme. Jo, problemet janë dhe janë të shumta, njerëzit i din vet, po larg qoftë kur të prek personalisht. Se gjithçka shumë mirë deri ditën që si e smur. Patjetër që po. Më lejo se meqense e nisëm me
Politik dhe mbyllë me politik. Po, shumë presi. Sot që ne flasim, ka një munges të theksuar të alternativës që kanë subjektet politike, në rastin konkret, partit në opozit për qytetarët. Tani, po flasë për shëndetësim. Mund të pyesë në përgjithësi se kur do të ketë gati programin, po ne na intereson kjo, me gjithë këto hallet e mëdhaja dhe problematikat. A janë mbledhur ekspertët më të mirë? A do të kemi ne një ofertë? A do të kemi ne një qartësi edhe të kuptueshme për qytetarët se zgjedhjet po vinë? Patjetër. Kur do ta kemi? Dhe çfarë? Kur do keni programin zyrtar? Po, patjetër, kur tjetër. Kur se nuk po pëlqen, ta them këtu dhe miqësisht. Unë ju avash një përpara. Nuk po pëlqen, patjetër, por nuk po pëlqen ky denoncimi që ne bëjmë se është krijuar kjo ideja që këta kanë bërë këtë, këtë, këtë. Dakor, gjithë shqiptarët e dinë se çfarë kanë bërë këta. Po i shtojmë edhe një 10 të tjera. Po shtoj edhe koncensione, po shtoj edhe gjitha që janë në spak. E kryetarët e bashkive që renditen aty, gjitha. Përpesh fjale edhe disa tjera që po i hamëncojmë. Tani puna është që sikur s'mjafton politikisht. E duhet të jemi me atë që ne do të bëjmë dy gjëra që janë kaq të thjeshta. Është shumë e drejtë, më lejo të përgjigjem. Në radh parë, patjetër që është mbledhur për këtë janë departamentet. Po. Në këtë rast departamenti i shëndetësisë që unë drejtoj personalisht. Kështu që këtu mund t'ju përgjigjem pas një lloji problemi të drejtim. A kemi profesionistë? Ne besojmë se do të keni gjë më të mirë. Kemi profesionistë më të mirë në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Sepse këtë përdorëm në mënyrë thjeshtë edhe gjatë Covidit. U kriju rrjeti i mjekëve dhe infermierëve. Na vleti dhe ju e pat vet se çfarë flitet dhe sa transparent dhe sa efikas ishin në këshillat e tyre. Efikasitet, funksion. Pra, elementet duhet këtu drejt funksionit, dhe funksioni bëhet në funksion pacientit. Unë ju përmonda pak më parë një fjalë dhe ju thash 7%. Nëse shpenzimi nuk shkon të paktën në 7%, vendosni ju këtë doni, shëndetësia është një fushë e cila shpenzon, nuk është një fushë e cila gjeneron para. Jemi shumë qa në asë një shtetë. Në gjitha shtetë qeverit e kanë, le të themi, nuk e kanë shumë qefë shëndetësin, sepse është ajo që i kërkon, në mënyrë të vazhdueshme kërkon. Elementi parë, po të shkoj kjo të paktën 7% në mënyrë të qëndrushme, dhe të menaxhohet dhe të mos të abuzohet, këtu mund të fillojmë neve dhe diskutojmë, sepse për shkak të këtij mungese fondit, ti ke këto pagat më të ulta. Kjo është arsye pse ti ke mjekët dhe infermierët. Një. E dyta, ju besoj keni të qartë që neve jemi një popull në plakje. Po. Nuk është faji askujt, është ka disa arsye pse mosha avancon. Po ju pyes ju, a dini të ekzistojë termi geriatri? Keni dëgjuar ndonjëherë fjalën geriatri kur në këtë Shqipërinë tonë bashkohore? Geriatria është specializimi mjekësisë që merret me moshën e vjetër, njësoj siç është pediatria, specializimi mjekësisë që merret me fëmijët. Tek ne thjesht nuk ekziston. Thjesht s'ka. Se s'ka, se nuk ka vizion, se kjo bëhet shumë thjeshtë, këtë i va tha mund, për të ngritë shkolla specializim, për të kriju specialistat, bëhet pas një loj problem. Por duhet vullneti. Dhe vullneti duhet jetë pike programit. Nuk kuptohet aty në reshta, është midis reshtave, nis nga vullneti. Ja ku e japën dy pika. Programin, draftin, pikat kërësore që ne diskutojmë, ne kemi dorëzu që një vit për para. Pa tjetër, jo medjave apo të hapur, sepse nuk ka një program. Dhe kjo është çështje diskutimi, se kjo ndron, lëvizi 100 pikat, por neve kemi diskutimin tonë brenda partisë tonë, mund t'ja tregojmë asnjë në rrugë informale, por unë jam shumë zyrtar dhe institucional, kur një program tjetë zyrtar dhe i hapur, pa tjerë do e keni. Por mund t'ja tregoj që kjo është në punë pre mbi një viti. Nuk qëndron kot asnjë departament. Punon në mënyrë të vazhdueshme. Kur i jepet mundësia, se duhet zotësia dhe mundësia, pra duhet të kombinohen të dyja për të pa efektin. Por unë ja dhash një pikë që është pika më e rëndësishme, se nga aty nis. Dhe elementi kyç është në fund fare, duhet pacienti të jetë në qendër. Pra ai është qendra e vendimarrjes, jo ne për atë. Ti themi po ke këtë, duhet të shkosh në filan vend ti. Duhet ta zgjidhë ai ku e merr mjekimin më të mirë, tek cili mjek, tek cili shërbim. Jo ai jap edhe një pikë tjetër, nëse ju dëshironi. Po, që ta mbyllim me këtë. Besoj se ju e dini që ekziston shërbimi publik dhe shërbimi privat. Po, e dim shumë mirë. Besoj se e dini që ekziston dhe një sigurim që un paguaj, çdo i punësuar paguan. Që se dim për çfarë na vlen, se sa përdorim. Por cilën teorikisht vlen një 2 lekësh tek shërbimi shtetror, apo jo?
Po po të shkoni ke shërbim privat, ju pagoni 100% vlerës. Pra në qofë se këtu bën 5 lek dhe unë për zjedhjen time shtoj të private që kushtojnë 10 lek, është e drejta ime që këtë 5 lekshin të ambartë. Apo jo, sepse kjo është sigurimi im. Dhe të paguaj diferencen sepse kam zjedhur të këtil. Sot në Shqipëri këtë neve e bëjmë me barnat, po të vini re, pra neve paguim diferencen nga i bari që është i rimbursueshëm, paguim diferencen për të marrë një barë më të mirë, por kjo nuk ndodh me shërbimet. Kjo nuk ndodh me kostot e tjera spitalore. Dhe ju kujtoj një element, pse nuk ndodh kjo? Dhe baza është nuk e din sa është kostoja. Dhe në qofë se doni ta shifni këtë që nuk e din, pra të gjen, por e dish sa kushton diçka. Shifni fjalimin që mban kryeministri kur jep ato certifikatat atyre autonomive menaxheriale që janë thjesht letra, vetëm 2 muaj më parë. Çfarë thot? Hapi parë, tha, që do bëjmë në të ardhmen, dikur, do kalkulojmë sa janë kostot. Dhe, si rjedhoj e këtyre, neve do bëjmë logarit. Pa një autonomi financiare, nuk mund të ketë një autonomi spitalore. Dhe pa ditë sa janë kostot, ti nuk mund, ne flasim komplet në të tym. Pra, duhet jemi të qartë, duhet jemi me këmbët tokë, duhet jemi besushëm. Nuk e bëjmë dot këtë, nëse si jemi të mbështetur, sa duhet nga qeveria që do vi për mes fondit dhe nuk jemi mjaftushëm, transparent dhe menaxhues të mirë. Figurat janë, mundësit janë, mjafton të i përdore. Mundësia dhe zotësia duhet bashkojnë bashkë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ajsi.